Ma zama ke qajsh pleshnia holaja mos pëm vet. Jot këm vet bëll, shko me djoll, me re, me ker, me qik, as di ku shku, as rëb, nuk je mi qun shpi, jesh na hoteleve. A ke dosht aq nusën tonë? Pasha zutën e këm desh bëll e të rëtu se kam për dhe re e kam, edhe pa kur gjo. Pasha zutën, ju më hinë gjëna me ta. 13,000 këm pos me ta. 6 dekën, 7 gjikom gjallë. Fe Gjermonie më ka qu për milshu së pëdi. Ky kësht të lifar poze. Kër dolin dhe poza edhe matë këshia, po e shimi. Maza ma ke qa ish pleshnia para syve, po milke dhije, s'kish ish ka me bon. Se jenë bon vjetë, kush nga, kush plesh nuk pidun. Po tash. Jo pasha zotën shtrap nuk foli veqa, kum kujtu atere dhe nërshu koku atere, s'kong më kong, po u kong diktatur. Këna pos diktatur në shpi, qyshon mirë e ma mirë. Jo pasha zotën tash në dalë zërnisht. Holla jam mos pëm vetë. Jo të kom vetë bëllë, shko me djollë, me re, me ker, me qik, as di ku shku. A me ndono që kjo është mirë që po dalën e nuk po të marrën me vete? Vëllohë, ja se pje, se në mësu na këtë njerë tash asërëb nuk kje mi qunë shpi, jesh na hoteleve, kafiqeve, se s'ko më rëb. A me ndono që tash po ka dashni? Po që s'kan dashni që ta pilon në në bobë këta tritë, dashnia gjithësysh, po pasha zot. Me personën që përdojnë edhe që me që ata përdojnë. Valohë e përdojnë, për shkojnë 2 ditë, 3 ditë, apet përprishen. A është dashni e vërtet atë që kjo? Valohë e jë, me rranë. Në post, interes se ka rrugën e mire, banesën e mire, pore, e qojnë e ditë. Spat interes, po mashtruen joni me tjetrin edhe kur gjo. Jo që kujni kanë tri, a jo në kanë këto sene? Pasha zëtë një, se une kumë nëru me motër, tybën e kumë po gruën dhe që atë natë që kumë morë. Nusën e keni nëru me motër? Po, valoj, se jau duke me pare, jam e nërim, që shtu u kanë atër. A u kanë mirë atë që kemi nëru? Jo, tybë asë e fije, ja, ja. Une vetë kumë nëru motërën me gruën. Valohaj, dediko. Dediko, jo të falzaj. Pse jë, aja motra pa të morë vejan. Burin, unë e mora grun, unë po qik tre edhe unë e pa martu. Kanë i lindu në konflikte? Po de. A ke dosht aqë nusën tonë? Pasha zotën e kumë desh bëllë të rëtu se kam për dhe re e kam. Edhe pa kur gjo. Pasha zotën, ju më hinë gjëna me ta. Pse o gjëkirë? Edhe sëtë pëmë thetë, ta që këmë bo fojnë halal, pa fajtë ta kur, pse budollë, budalak. A ke pasë gjelozia, o gjë vetëm që së të kanë ngu diqka? Jo, ty be gjelozis këmë pasë. Po, pej, une përnejësha, 13,000 këmë pasë me ta. 13,000? 6 dekën, 7 gjikom gjallë. Pasha zëtën i këmë mojtë minë me qëtojnë më konë punë, veshtë o më lëzogi, si se këmë quë. 13,000. Ta shodë që një pekanës për mund me mbajtë? Një e heqe, mas 5 vjetë e nisi një e heqa. Kosova është ferë, s'ka mo. Se po ike në që? Se po mendën që po ike? Dhe lohe për të kalëzaj. Këta gjenerata e re, këtës pa kanë punë, për dolin jashtë, që një pijami është, u martue, atë e ka shku baba e nona këta me viza Slovenis, e ka lënë gruën në banes, në fushë Kosovës, ma shumë për shkëtët vetë për re, dhe për vjetë 2 mujë, 3 mujë në banes vetë. Hoxha, të ka bo halal nusja që ke re? Dhe mi bo halal, dhe ka thonë kur për jetë. Se jo, Hoxha? Se më ke re pa faj, s'ti boj halal. Po keme shku më e 75 me krylle, shko në 80 e dëtima, pa kryllë shkaj. Po qka keni jek aq kër jekon me i ri? A? Qka ke jek? Valohaj,
kena prashit me shoti, kena kosit, kena kur me dropën, qajo, qajo, me fri me lëp. E nusja, për çka ka ik matë shumë të? Vëllohe ka ik se 7 zonë gjithë ditën e lumë me të kur me dropën, 12 metra dimi, zavjas, jalek, përshqirë, pa mujtë. Edhe atërë u kanë kua me nëzit, aja? Që me nëzit. Ku e flisht, ta shedin, as ku në mjëllet grunë, as ku s'kurin, as me heras, jo ka njëk, pasha zëtën ka njëk. Nona jeme, gruja jeme, gruja tina. Që kja ko, aja, është me mirë se në kua në kurin e kanë? Po që shumë a mirë mi gjem, për tri, hape rri, dy telefona, tre telefona i kanë morë. Kur e kanë atë shtiri, a ke pas telefon? Jo, kur vëllohi. Sa as nuk i ke pas? Se shumë ka bëjë gjonë që... Ta shfar telefon i ki? Pasha zëtën, kam telefon, më ka qunë... Jo, të mira që pas ke telefonin? Se Gjermonie më ka qunë, po me lëshu së pëdi. Ky kësh të lëfar pëze. Aja ke marë dorë në atë telefonin? Jo, ty i basë e fije. Asë po më nëshme mësu atë qysh? Jo, jesë po mëjë. Dë mesa dë një pas për dënë me mësu. Që? A përdor viberi në aqë? O ty bëndi gjonë. A po të thrasin? Po me më thirë përdi me qëllë. A po dënë me qëllë? Po valoj, jo me më thirë po. A me thirë? A ka pas rrasë asë që e ke prej gabimisht telefonin? Po valoj, ka e rëllëshoj gabimisht e lëshën kongë. Ka e rëllën dë poza edhe matë kësia, po e shimi. Qëfar poza aqë në Facebook, a ku? A ty bëndi gjonë. Vesë të le farë, bëzë e kishë në ta. Kjo është shukë i jo të fimni, sa gja? Kjo e likovë që ti dorë në Nglagovë, sa në jam i tërsenikit, ma holë të Francëve. Që sa jeni shokë? Uj, ma të valoj që 40 vjetë në duket. Po, 5-7-4. Qka ju kanë bajtë atë që ka që afer me një një tjetërën? Edhe ka që besnik? U valoj këna po se besa o konë besë, besnik. Aja ke marrë dorë në atë që telefonin? Jo, ty i basë e fije. Asë po më nëshme mësu atë qysh? Jo, jesë po mëjë. Dë mesa dë një pas për dënë me mësu. Që? A përdor viberin aqë? O, ty i bëndi gjonë. A po të thrasin? Po, me më thirë, përdi me qëllë. A po dënë me qëllë? Po, valoj. Jo, me më thirë, po. A me thirë? A ka pas rrasë atë që e ke prej gabimisht telefonin? Po, valoj. Ka e rëllëshoj gabimisht e lëshën kongë. Ka e rdollin dë poza edhe matë kësia, po e shimi. Qfar poza aqë në Facebook, a ku? A ty i bëndi gjonë, vesë të le farë, poza e kishë në ta. Kjo është shukë i jo të fimni, sa gja? Kjo e likovë që ti dollin në Glagovë, sa në jam i tërsenikit, ma holë të Francëve. Që sa jeni shokë? Uj, ma të valoj që 40 vjetë në duket, po 5-7-4. Qka ju bajtë atë që ka që afer me një tjetërën, edhe ka që besnik. U vëlloj këna po se besë, a konë besë, besnik. Edhe... Shokët sinqertë atë. Pupa shazutë.